Nga kjo sallë në 30 prill u krijua partia më e re në politikën shqiptare, Forcë që duket se pas korrikut, do të drejtohet nga presidenti Bamir Topi. Në fazën e përfundimit të mbledhjes së firmave për zyrtarizimin në gjykat dhe të shtimit të antarësisë, Fryma e Re Demokratike drejtohet aktualisht nga grupi nismëtar, drejtuesi së cilës ndan Provizion Plus, ambicet duke nisur me çështjen e nxehtës zgjedhjes së presidentit. Gazmend Oketa thotë se FRD mbështet zgjedhjen e një presidenti konsensual dhe se procesi do të ishte i mangët nëse nuk do t'i paraprinte një marrëveshje mes palëve. Një proces i tillë i realizuar me transparencë në këtë një javë kohë që ka mbetur, do të ishte një fillim i mbar dhe i punës për zgjedhjen e një presidenti konsensual. Pasi besoj se do të ishte e kotë që të argjoheshin energji apo të bëhej zgjedhja me konsensus e një presidenti i cili më pas do të për shkak të klimës tensionuar politike do të fillonte që të goditej përsëri institucioni i presidencës nga njëra apo nga tjetra palë. Do të ishte mirë që Oketa aktualisht dhe deputeti larguar nga Partia Demokratike prej disa muajsh thotë se forca politike që ai përfaqëson do sjellë mënyrë ndryshe të të bërit politik. Duket se këtë parim sipas Oketës e ndajnë dhe deputet të tjerë apo përfaqësues të pushtetit vendor, të cilët do të jenë surprizë për t'u bashkuar FRD-s. Ka shumë përfaqësues të pushtetit vendor, ka koleg deputet, të cilët ndajnë të njëjtat qëndrime, të njëjtat parime, por tek e fundit është zgjedhje personale e cilit do për të vendosur se në cilën forcë politike ai kërkon të shpalosi det e tij, të gjejë hapësirat e nevojshme për të zbatuar ato ide apo ato projekte që gjithë se cili mund të ketë në mendjen e tij. Oketa shton se FRD nuk përjashton mundësinë e koalicioneve në garimin e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Çdo opsion është i hapur dhe kur të vi momenti, organet drejtuese të Frymës së Re Demokratike në mënyrë transparente sigurisht do të marrin vendimet e duhura. Kuvendi zgjedhori i kësaj partie pritet të mbahet në vjeshtë, atëherë kur mund të drejtohet dhe nga kryetari i ardhshëm Bamir Topi, i cili pas mbarimit të mandatit në krye të shtetit, pritet të përkushtohet partisë.